Atëherë edhe një herë ju bëjmë dije që kërkesa për interpelancë është refuzuar prej meje dhe bazuar në nenin 89.3 rregullores, pasi e dëgjuam kërkuesen e interpelancës, pa debat hidhet në votim. Kush është dakord për mbajtjen e interpelancës? Kush është dakord për mbajtjen e interpelancës? Dakord, kush është kundër? Atëherë kërkesa e deputetës Ina Zhupa bie, vazhdojmë me rendin e ditës. Ajde, numrojmë mirë, dakord, dakord, dakord. Kush është pro edhe njerë, votojmë, numrojmë votat, sekretaria. Vota pro, kush është kundër? Jam edhe unë.